Jo më t'mlaj, unë nak, fonë sa shmi, ftyrë të lak Bashkimike, rale pak, ta qinë Meksike, mos pëlltak A e unë tu, kërko pak, altisik, mulletov kajmak Kolla ngellam, bu donë papak, velkom pejo, bëllje tak Hajde këtu, bëm vim të aldhin, në të tenin, bëll të ashtim Vesh mos harro që këtu nuk o si olbi mal që om prishtim Uh, këtu ta qinë, familji, ne di e din se kejt e din e kite Kësa spermas nuk din ke katilin të engurin Uh, këtu kërset,